Martini, një kom që vred vetë vetën në heshtje. Sot, në rrugët e heshtuar të Tiranës, u zhvillua një dramë që pasqyroi jo vetëm dhimbjen e humbjes së një 14-vjeçari të quajtur Martin Cani, por edhe dështimin e një kombi për të mbrojtur më të pafajshmit e tij. Martini, një fëmijë plot ëndra e shpresa, humbi jetën, dhe bashkë me të humbëm edhe një pjesë të ndërgjegjes sonë si shoqëri. Në heshtjen e masave, në indiferencën që u dëshmua sot, Martini u vra për herë të dytë, jo nga duart e një individi, por nga ne të gjithë. Protesta e lodhëve dhe heshtjes. Në rrugët e kryeqytetit u mblodh një grup i vogël zemrash të thyra, që përfaqësuan ata pak njerëz që nuk pranuan të heshtnin. Ata dolën për të protestuar, për të qarë, për të brohoritur drejtësi dhe për të nderuar kujtimin e një djali që nuk kishte kurrë mundësi të përjetonte të gjitha fazat e jetës. Ato fytyra të lodhura nga dhimbja, ato sy të përlodhur, i dhanë Martin Canit një lamtumir të denjë, por mes tyre ndiej një boshllëk i madh, mungesa e një kombi të tërë. Ku ishin pjesa tjetër e shqiptarëve? Ku ishin ata që e përjetojnë dhimbjen vetëm nëpërmjet ekranit të telefonit? Ku ishin prindërit, gjyshërit, motrat, vëllezërit dhe ata që flasin për drejtësi, por nuk bëjnë asgjë kur ajo shkelet në mënyrën më tragjike? Protesta sot ishte një apel për ndërgjegje, por edhe një dëshmi e dhimbshme e realitetit që po jetojmë. Indiferenca e përhapur është një ndër vrasit më të rrezikshëm të shoqërisë sonë. Heshtja që përforcon padrejtësinë. Në mungesën tuaj, ju që nuk ishit në protest, Martini nuk mori vetëm një tjetër goditje, ai u braktis nga ata që duhej ta mbronin, nga një shoqëri që ka zgjedhur komoditetin e përditshmërisë mbi të drejtën për drejtësi. A e kuptoni se duke qëndruar në shtëpi, duke mos ngritur zërin, ju keni dhënë një mesazh të qartë. Heshtja juaj i bën një hën padrejtësisë, e normalizon atë dhe e bën atë pjesë të kulturës sonë të përditshme. Çfarë e bën një njeri të mos reagojë ndaj një tragjedie të tillë? A është frika, indiferenca, apo thjesht një mungesë e ndjenjës së përgjegjësisë? Cila do qoftë arsyeja, sot, ne si komb kemi dështuar. Dhe nuk është hera e parë. Dhuna, padrejtësia dhe mungesa e përgjegjësisë vazhdojnë të jenë plagë që ne nuk dim ose nuk duam të shërojmë. Nesër mund të jeni ju. Sot ishte Martini. Por nesër? Nesër mund të jetë një tjetër fëmijë, një tjetër viktimë e një sistemi që nuk funksionon, e një shoqërie që nuk ngrihet për të mbrojtur më të pafajshmin. Mund të jetë një mik, një koleg, apo dikush nga familja juaj. Mendoni për këtë, nëse nuk reagojmë tani, nesër mund të jetë tepër vonë. Disa thonë se nuk është puna ime, unë s'kam ç'të bëj, apo të tjerët do të reagojnë. Por ky është gabimi fatal që përsëritet vazhdimisht. Shoqëria nuk është një entitet abstrakt, ajo jemi ne, të gjithë së bashku. Kur njëri prej nesh humb jetën në mënyrë kaq tragjike dhe ne nuk reagojmë, ne vrasim edhe një pjesë të vetvetes. Të ngrihemi për ndryshim. Sot është koha për të thyer heshtjen. Nuk mund të presim më. Ky është një moment që duhet të shënojë një kthesë. Nuk bëhet fjalë vetëm për drejtësinë për Martin Canin, por për të ndërtuar një shoqëri që mbron fëmijët e saj, që lufton për të dobëtit dhe që ndëshkon ata që janë përgjegjës për tragjedi të tilla. Kjo nuk është një histori vetëm për një familje të pikëlluar, kjo është një histori për ne të gjithë. Për ata që ishin sot në protestë, faleminderit që treguat se ndërgjegjja nuk është plotësisht e humbur. Por për ata që qëndruan në shtëpi, që heshtën dhe që zgjodhen indiferencën, kujtoni këtë, heshtja juaj nuk është vetëm një zgjedhje, ajo është një akt që mban peshën e një tragjedie të përsëritur. Martini nuk meriton të largohej nga kjo botë. Martini nuk meriton të vritej dy herë. Nëse ne nuk e përdorim këtë moment për të ndryshuar, atëherë kush do ta bëjë? Dhe kur? Përgjigjja e këtyre pyetjeve duhet të vijë tani, sepse e nesërmja mund të mos ketë më kuptim. Mos e lini të ndodhë sërish. Martini duhet të jetë kujtesa jon, frymëzimi ynë dhe arsyeja për të mos heshtur më. Sepse vetëm atëherë, ndoshta, ne mund të shpresojmë të shërojmë shpirtin e një kombi që ka nevojë të dëshmojë se ende mund të ngrihet për drejtësi.